Mami vjen, si që thash për para, nga një familje me taban tironce, me një baba avokat, i cili i shërbeu shumë mirë kauzës të ligjeve shqiptare, sepse ka qenë avokat, i cili u shkollua në Turqi, por u kthye në Shqipëri, u kthye në Tiranë për t'i shërbyer popullit të tij, në një familje të pasur, sepse si të gjithë të tjerë, si është sot bota, punon, ke pasurin, ose trashëgon nga familja e të tjera. Por në vitet e pas çlirimit të Adeut, pasuria u konfiskua e tëra, dhe familja e mami tim u detyrua të jetonte në bodrumet e shtëpisë, e vilës. Të vilës vetë? Po. Bas 24-s. Bas 24-s, dhe kjo i krijoi një pak kënaqësi të madhe gjyshit tim, i cili vdiq shumë shpejt, edhe nga lagështia, nga ajo kushtet e këqija të bodrumeve që kishte shtëpia. Do të thënë, la në shtëpinë e tyre, por në bodrum. Po. Dhe familja e mamit, këto ishin 6 motra dhe tre vëllezër gjallë, i katërti ishte në Bologna. Ky është Stërgjyshi. Stërgjyshi. Por edhe ai, domethënë nga ana e gjyshit, babi, ka dhënë shumë në krijimin e kulturës. Sepse nuk ishin thjesht njerëz të pasur të Tiranës, ishin njerëz patriotë. Ishin patriotë, ishin intelektual, ishin të ndërgjeshëm. Por kështu ishte atëherë, lufta bëri edhe këto ndryshime. Ky është gjyshim, do me thënë... Ishë avokate? Po, baba i ma. Që vdishë në bodrumin e shpisti? Po. Nga marazi? Po. Dhe nuk patën problemin e... sepse nuk ishin bashkëpunuar me... E pra që ndodhi? Apo... Nuk ishin bashkëpunuar me fashistët ose me nazistët, ishin thjesht familje pasur, u konfiskua pasuria dhe kaluan në bodrum. Deri këtu duket normale, por mbas disa vitesh, daja im, vllai i mamit, një sportist i talentuar dhe kampion, Bulevathi, është edhe në librin e personazheve, e personaliteteve të Tiranës, pati një konflikt me sekretarin e partisë në një turne futbolli që kishim po e bënin jashtë shtetit, dhe ai e kërcënoi, tha, kur të kthehemi në Shqipëri, do ta shohim këtë gjë. Dhe në atë moment ai u arratis. Nuk u arratis kur ishte jashtë. Nuk u kthye më në Daja. Daja, nuk u kthye më në Shqipëri, dhe ky ishte fisheku për të gjuajtur familjen. A, do me thënë, daja juaj, i cili ishte sportist në nërkash? Po, po, Bulevathi. Njor, u aratis në vitet? Në vitet 50. 50, shumë afër këtyre ndryshimeve. Po, po, po. Dhe në atë moment, familja... Ndë një, ku qëndroje? Në Amerikë. Në qëndroje në Amerikë. A ishte me një turne i dërguar nga Shqipëria? Po, futbolist. Si a dolit aratisej në atë ko? Si ishte, si aratiseshe në atë ko? A i pati një aratisje... Apo se ke një orë? Jo, unë nuk e kam një orë, po kam dëgjuar nga ato që janë treguar në historitë e familjes. Ishin dy shokë. Edhe mundën. Ti, kështë u shenë. Ja, me notë diku në një vi bregdeti, kaluan nga, do më thonë hodhën nga Ania, i cila do t'i transferon të pastaj për në Shqipëri. Dhe ngeli në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Beti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deri në vitet e demokracisë. Në 90-ën u kthye, i përmalluar, dhe vdiq në Shqipëri. Ajdaj nuk u bë gjallë për të gjithë periudhën e viteve të komunizmit, sepse imbrojti familjen. Gjyshja ime vdiq duke menduar që djali nuk ishte më gjallë. Por familja gjithsesi e pësoi këto zigzaket e komunizmit. Së pari nëna besoi? Mami, së pari, pasi mami, do me thënë, nisi karjerën, duke patur gjithmonë një vllai aratisur, sepse ishte aratisur vllai.
A, atëre, mami juaj këtu? Po, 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 me kostum kombëtar. Me kostum kombëtar. Mami ashtu me kostumin e Korçës. Ky kostum ka një histori shumë të bukur, sepse sa herë mami e merrte në shtëpi këtë kostum, që do bënin koncerte, unë e vishnja, edhe e vogël, edhe këto këpucët ka qënë këpucë të kuqe, dhe më kujtohet vetëm Maja, e kam vetëm mija, futej aty, dhe mami më thoshte, kur lëvizja në përshpi, mos i vishnë të të mjë thuj e shtakat, edhe unë, si është puna e fëmis, fëmija ka dhe kujtime psikologjike, unë gjithmonë jam u rrita me këtë bukurinë e këtij kostumi dhe i premtova vetes kur të jem e rritur dhe të kem shansin e parë do ta blej një kostum dhe e kam bler një kostum e kam një kostum të tillë. Është kjo. O sa e bukur. Domethënë ky kostum ka ndryntime të fëmijërisë me kostumin e mamit. Me kostumin e mamit dhe tani e ke veshur vetë. Ky është i Florës.